Mirëmëngjes Esmeralda, siç e the edhe ti, do të jetë një ditë natë e gjatë në fakt, pasi është parashikuar rreth 24 orë diskutime mes majorancës dhe opozitës sa i takon çështjes me Gonigal. Duhet thënë se dita e sotme do të jetë edhe përballja e parë mes kryeministrit Edi Rama dhe opozitës për akuzat që kjo e fundit kanë ngritur për kreun e qeverisë pas hetimeve që kanë dalë dritjavë më parë në Amerikë dhe akuzave për lidhjen e kryeministrit Rama dhe qeverisë me ish zyrtarin e FBI Charles McGonigal. Duhet thënë se në total do t'je 1440 minuta, më shumë se 24 orë në dispozicion mes majorancës dhe opozitës për të diskutuar për tre çështje të cilat janë përfshirë në një në rendin e ditës ditën e sotme. Do t'jetë interpelanca e kërkuar nga grupi parlamentar demokrat me në krye kryetarin e saj, Enkele Dalibea, ndërsa pritet të zhvillohet mes Gazmend Bardhi, deputetit Partisë Demokratike dhe kryeministrit Edi Rama. Mocioni me debat kërkuar nga grupimi i Zotit Berisha, deputetët të cilët janë mbështetës të tij dhe po ashtu një seancë me pyetje përgjigje janë 13 deputetë të cilët kanë secili prej tyre nga një pyetje, pra në total 13 pyetje sa i takon kësaj çështje. Duhet të thënë se është e rëndësishme edhe ndarja e kohës për cilën deputetët do të kenë mundësi që të flasin. Në krye të listës kozgjatjes më të madhe që do të flasin diskutantët do të jetë ajo e majorancës, grupi parlamentar socialist do të kenë në total 750 minuta, ndjekur nga grupi parlamentar demokrat me 350 minuta, ndërsa më pas do të jenë gjithashtu edhe dy grupet e tjera parlamentare opozitare, të cilët do të kenë përkatësisht grupi parlamentar Aleanca për Ndryshim 70 minuta, ndërsa grupi tjetër Drejtësi dhe Integrim 80 minuta. Ndërsa sa i takon deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Partia e Lirisë me deputetët e saj në Kuvendin e Shqipërisë do të ketë në total 30 minuta, pra janë 3 deputet Partisë së Lirisë dhe po ashtu nga 10 minuta do të kenë edhe deputetët e përjashtuar nga grupet nga grupi parlamentar demokrat dhe i referohem Sali Berishës, Albana Vokshit, Flamur Nokës, Luan Baçit, Tritan Sheut, Belind Këlliçit dhe Agron Shehaj.